Kemi këtu vendimin për dhënien për dorim të tokës, që jep të drejtën deputetit Edi Ramës për të ndërtuar një ambient për aktivitet turistik në një sipërfaqe prej 45.000 metra katrorë. Me këto dokumenta, opozita ka mbështetur akuza drejtuar qeverisë Rama për prishje për interesa korruptive të pronave të hudenishtit në Pogradec. Deputeti demokrate Gjergji Papa tha se prishjet u bën për t'i hapur rrugë ndërtimit të një fshati turistik të deputetit dhe kryetarit të Partisë Socialiste në Pogradec, Ilir Gjakolli. Ky rekord korruptiv, ku të bëjnë qytetarët e vendit nga pronat e tyre të ligjshme, për të favorizuar biznesin e kryeministrit dhe deputetit të tij, po ndodh sot ditën për diell në sytë të qytetarëve. Gënjeshtra e cilësoi akuzat dhe dokumentat Partia Socialiste. E vërteta është se ndërtimet po prishen jo për të ndërtuar fshatra turistik, po për ta kthyer hapësirën publike të qytetarët, për të mbjellë më shumë pemë, për më shumë parqe. Ndërtimet po prishen në bazë të legjislacionit, duke kryer të gjitha veprimet e shpronësimit ndaj pronarëve, ndaj qytetarët të jenë të sigurt se nuk ka asnjë pallat, asnjë fshat turistik, asnjë ndërtim, jo të ndonjë deputeti të majorancës për të askujt. Deputeti Blerina Gjulameti me syt nga zgjedhjet lokale i kujtoi demokratëve: "Po njësoj siç nuk u besoi njëri në 2013-ën, ashtu nuk do t'ju besojnë në 2015-ën.